Faktikisht është një pyetje e gjatë, po unë po e lexoj sepse dua që mos të bim viktima të naivitetit apo të llafologjisë apo të legjendave urbane. Po e lexoj pyetjen, është pak e gjatë. Ndodhesha te vllai si mysafir dhe qëlloi që më vdiq burri i hallës dhe unë atë ditë vajta me mamin dhe me nusen e vllait. Dhe pasi po ktheheshim për te shtëpia e vllait, para pallatit ka një çezmë uji dhe nusja e vllait tha të lajmë duart pa vajtur në shtëpi brenda se po nuk i lam duart vjen vdekja në shtëpi. Dhe unë nuk i besoj faktikisht këto gjëra, se e di që jam besytni, sepse unë elhamdulillah falem me 5 vakte namaz, po nga viti 2005 dhe maj dhe shami. Po kur nusja e vllait tha kështu, mendova se ndoshta po e sprovon Allahu me ndaj vdekje dhe do të thotë pastaj që ti u bëre sebeb se nuk lave duart. Dhe i lava duart që vetëm ajo të jetë e qetë, po jo duke e besuar këtë gjë. Për të shmangur fjalët. Gabim është kjo gjëja. Nëse ka besytni të tilla, duhet që ne t'i refuzojmë. Nuk i laj duart sepse kjo është gjë është shirk, është besytni. Pra nuk ka kompromis, sepse do të mendonte ajo se nëse do të ndodhte një shi si sa bukur shejtani ka fut kodin 6, jo 5-ën, 6-ën shejtani direkt, se mund të ndodhi diçka atje laj duart se po të pas... Pse? Edhe po të ndodhi vdekje, ka ndodhur vdekje, prej durve të mia ndodhi vdekja. Po gjithë bota që s'i lajnë durët kur shkojnë në shtëpi mas xhenazës, i bjerë me u shujt bota për një javë. Kështu që ne kur t'i kundërshtojmë gjërat, duhet t'i kundërshtojmë fetarisht dhe duhet t'i kundërshtojmë logjikisht dhe shkencërisht. A kam bërë shirk thotë, a kam dalë prej feje? Shirk nuk ke bërë, po ke bërë budallallik. Se shirk s'ke bërë as kufër, se ti nuk e besoj gjë të tillë, por je treguar jo e zgjuar ose mendjelehtë.